Ambasada e Rusisë në Serbi ndërmjet një komunikate për media ka reaguar ndaj deklaratave të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, i cili tha se Bashkimi Evropian nuk do të kërkojë nga Beogradi zyrtar të një de euro pavarësinë e Kosovës nëse anërsohet në Union. Sipas pretendimeve të Rusisë, Hill me këtë deklaratë ka marrë përsipër të specifikojë publikisht kriteret mbi bazën e të cilave mund të avancojë integrimi evropian i Serbisë. Kjo në fakt vetëm konfirmoi atë që dihet përgjithsisht. Perspektivat e vërteta të disa kandidatëve për anërsimin në Bashkimin Evropian sot nuk përcaktohen në Europë, por jashtë Unionit. Në komunikat. Në komunikatën për media, Rusia ka pretenduar se kjo deklaratë e Hill është vetëm një përpjekje e radhës për të mbuluar synimet e vërteta armisore të perëndimit ndaj Serbisë dhe Serve. Pyetja retorike nëse do ndodhë njëja de facto e cila presupozon edhe anëtarësimin e Prishtinës në OKB, a duhet të ketë ndonjë opsion tjetër për zgjidhjen e çështjes së Kosovës? Përveç njëjes dhe euro po tenson komunikata. Ndryshe kryeministri i Serbisë Milosh Vucevic e ka konsideruar si diplomat serioz Hillin, duke potencuar se askush në Serbi nuk do të nënshkruaj një marrëveshje për njëjen e Kosovës. Hill potencoi se Bashkimi Evropian nuk do të kërkojë nga Beogradi zyrtar të një de euro pavarësinë e Kosovës, nëse anërsohet në Union.